Të ndëruar të lëshikus, mirë se vini në emisionin Parrotla që si zakonisht transmitohet për mes valve të radio televizionit Kosovës gjdo të martë ora 22.00 dhe me ritransmitim gjdo të mërkur ora 12 e ditës. Sante në emisionin tim, si musafir kam një mik të ndëruar për ndryshe kolegë timin, i cili ashtu dhe korespondent i radio televizionit Kosovës për Gjermaninë, për cilin do të flasmi për shumë probleme, sidomos për problemin më aktual, arratisjen e shqiptarve në Gjermani. Ragip Rama, mirë se keni ardhë. Mirë se u gjejmë, faleminderit që më japni mundësinë për të shprej opinionet e mia. Faleminderit. Ju keni ardhë tani, jeni me punën në Kosovë gjatë tyre ditëve dhe ne gjetëm rastin që të bëjmë një bisedë, për shkak se shqetësimi kryesor besoj edhe i opinionit, i shqiptarve, edhe kapak, edhe i qeveritarve, është arratisja e shqiptarve atje. Dëshiroj fillimisht pak të rrëfeni për jetën e ju, në cilin vetë jeni largu në Gjermani dhe cila ka qenë arsyeja e largimit? Në vitet e 90-ta, përkatësisht, në vitin 1992, fushveprimi i shumë veprimtarve dhe njerëzve këtu në Kosovë veç u kufizue dhe u pamundësue. Atëherë shumë prej nesh do thotë gjetëm një rrugë largimi dhe vazhdimit të veprimtarisë në Perëndim. Unë u përqendrova në Gjermani në vitin, siç thash, 92 dhe ajo që pushoj këtu vazhdoi, filloi dhe vazhdoi në Gjermani. Konkretisht në rrethinat e Hanoverit, jam vendosur atje dhe prej atëherë kemi zhvilluar aktivitete të ndryshme, fillimisht në vitet e 90-ta rreth demonstratave të ndryshme gjithandej Evropës që organizojshin, por unë si krijues dhe gazetar u orientova në botimin e revistës Dorontina, që në atë kohë kishte shumë nevojë për fëmijët tanë që ishin shkapërderur gjithandej Evropës, dhe natyrisht me botimin e kësaj reviste edhe u vu një ur në mes të fëmijëve të Mërgatës dhe Adllejut, në mes të fëmijëve të Mërgatës dhe gjuhës shqipe. Mirë, do folëm për revistën pak ma vonë, po largimi aq masiv i shqiptarve 92, 93, 94, a ka qenë për shkak të një farloj zhgënimi, sepse shqiptarët pas krimit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe partive tjera kishin prit që gjërat do lëviznin ma shpejt, apo pse? Si shta kujtohet, shumë prej nesh i kemi përjetu ato ngjarje, ishin dy arsye sipas mendimit tim që njerëzit në ato vite u larguan nga Kosova. Ishin veprimtarët e ilegales që me vite kishin vepru, kishin qenë të burgosun, pastaj kishin formu celula të ndryshme, por që pushteti atëhershëm ra në gjurëm të tyre edhe u pamundësue veprimi i këtyre veprimtarive. Kurse grupi tjetër i njerëzve që si shdijet aso kohë pushteti sërveç i largoj, thuja të gjithë prej pune, u pamundësu edhe mbajtja e familjes në Adllej, përkatësisht këtu në Kosovë. Atëhere, edhe kjo kategori e njerëzve, që kjo kategori shkonte në qinda mija njerëz, jam synë Evropës. Ishte fati dhe fatkecia jonë atëhere. Ishte fati sepse shumë veprimtar shpetun, të thot prej përsekutimeve, por dhe patën mundësi të vazhdojnë veprimtaritë kombëtare rreth lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Kategoria tjetër e njerëzve dolën Perëndim, krijuan vendet punës, morën edhe familjet me vete dhe po ashtu u kthy ai kontribut i tyre në Adllej përmes ndihmave të ndryshme që pastaj u mundsonte edhe ekzistenca dhe veprimtaria e njerëzve që kishin mbetë këtu. Dëshiroj me të pyet diçka, ka analist të ndryshëm, ka mendimtar të ndryshëm që thonë se sikur se lufta të kishte pëlqit në vitin 92-93, do ishte ma mirë, ka të atil që hudhin poshtë këtë tezë duke pas parasysh e ajo që ka ndodhe në Bosnje, sepse na edhim që ka një përgjithësi të jashtëzakonshme Perëndimi nga që evullosi Bosnjën si një vend musliman, se propaganda serbe ishte edhe për Bosnjën edhe për shqiptarë që këta luftojnë me kriju një shtetë radikal musliman. Ti personalisht, si për cjels edhe i shtypit Gjerman, përëndimor,
A mendon se do ishte ma mirë, a ma keqë të kështë të kërësit lufta paralel me Kroacinë dhe në Kosovë? Mjetet e informimit janë ata, nëse shprehemi simbolikisht, janë ata kojrilat që vinë dhe lajmërojnë ardhin e pronverës. Në vitet e 90-ta, derin fund viteve 90-ta, shtypi perëndimit shkruante për ngjarjet në Kosovë, por nuk ishte një paraqitje masive, çka do të thotë se politika e perëndimit nuk ishte e interesuar që Kosova të jetë në qendër të ngjarjeve dhe në qendër të zgjidhjes së këtij problemi. Prandaj, mendoj, Tunis nga kjo ka qenë një veprim i qelluar që lufta sa ma shumë që të shtyhet dhe natyresht që të imponuhet perëndimi për një përkroje, se natyresht ne e dim gjithë pa përkrojën e perëndimit të zotë kishtarë kjo që ka ardhë, po dhe në unën tjetër, pa luftën e ushtrisë qëllimtare të Kosovës nuk do të vinte kjo që e erdhi. A me ndonë duke jetu në Gjermani që patriotizmi maj malë në bas luftës në Kosovë është ndërtimi shtetit demokratik, fuqizimi në aspektin ekonomik i shtetit Kosovës, a i shko ma mirë me pas arritni me ndërtu një shtet, apo mu gjuhë njëri me tjetërin, për shambull, Serbia kundër Kosovës, ne kundër Serbis? Që ti përgjigjem pjesë sport pyetje suj, sa a përdoret Kosova si gjoker për të arrit deri të realizimi i qëllime ose fitim i votav, kjo është e vërtet, se vazhdimisht në Serbi është përdor Kosova si një mundësi kryesore, mos themi e vetme, për të realizu ardhjen e pushtet. Për mes Kosovës, edhe Milošević ka ardhë, na kujtohen, ka ardhë pushtet, do thotë, na kujtohet pushtet Kosova. Dhe urdzua, ja. Edhe urdzu, po ashtu Kosova, rëzaj, sigurisht. E një ta gjë, prej shumë liderve, zdo thotë prej të gjithë, prej shumë liderve, edhe në Kosovë, përdoret Kosova dhe çështja kombëtare për të ardhur deri në pushtet. Mirë po, pjesa e dytë e pyetjes suaj, se cila do të ishte rruga më e mirë edhe cili do të ishte patriotizmi i jon ndaj Kosovës, plotësisht pajtohem atë se koha e pushkës ka përfunduar. Fatbarsisht, meqense pikërisht brenda e kemi fuqinë kryesore ushtarake dhe politike të botës. Prandaj, patriotizmi i jon, nëse dojmë të tregojmë ndaj këtij veni dhe ndaj gjeneratave që po vinë, është ndërtimi i shtetit fort të Kosovës. Dhe lidhja sa më e fort, lidhja e përsëris, lidhja sa më e fort me perëndimin, sidomos, sipas mendimit tim prapo them, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Gjermaninë. E përmend në fillim se jeni botusi Dorontines. Është një revistë për fëmijë. Është javore, mujore, apo si, sa herë në muaj të del? Në vitin 93, në Gjermani, me shumë bashkëvetar, ku ishte edhe ish ministri arsimit aso kohë, një prind ju afrua ministrit, ish ministrit Bicaj të arsimit dhe i tha, zoti ministre, për fëmijët tanë që i kemi në mërgim, kur do të kemi një pionier, çfarë e kishëm ne në shkollat e Kosovës? Ministri aso kohë ju pat përgjigj, do të bëjmë përpjekje që edhe atë e takim. Me qenë se isha në atakim dhe i kisha në plan dhe bëja përgatitjet për botimin e një revise për fëmijë, atëherë mora guximin dhe i dhash këtë çarem. Një revisë për fëmijët mërgim do të vi shumë shpejt. Dhe kjo erdhi në vitin 1996, pikërisht me 1 shtator të vitit 96 doli numri i parë i revistës Dorontina. Ishte aso kohë dhe mbetet deri sot si revista e parë për nxënësit në mërgim që filloi të botohet në një qytet të vogël afër Hanoverit, Holzminden, por dhe shumë por që shumë shpejt u shpërndau, jo vetëm në Gjermani, por në të gjitha ato shtete të Evropës perëndimore ku funksiononte shkolla shqipe. Fillimisht fillum të botojmë si revist mujore, sepse kishte shumë nevoj që fëmive tanë në mërgjem, jo vetëm të amësojmë gjuhën Shqipe, po dhe të tregojmë se prej nga vinë, të tregojmë pse ata janë sot në Evropë dhe nuk janë në adhëdhejun e tyre, të tregojmë rënjët e tyre prej nga vinë dhe kush janë. Revista është krejtësisht kombëtare, atëherë edhe sot, sepse botohet për të njëjtit nxënës, për të njëjtën kategoritë e fëmive. Kompozë shumë pyetje,
kom pasë edhe vrejtje të ndryshme, pse revisa është vetëm komtare? Kjo ka qenë përgjigje ime, kjo mbetet edhe sot përgjigje ime. Femijet e Mërgatës, gjithandej Mërgatës, kanë mundësi në gjuhën e shtetit ku jetojnë, gjithçka nga jeta dhe shkenca e sotme të mësojnë në gjuhën e shtetit ku jetojnë. Vetëm për adhëheqjen e tyre, për gjuhën e tyre, nuk kanë mundësi përveç shkollës shqipe, ajo pjesë shumë e vogël e fëmijëve, fatkeqësisht, vetëm dikun 1-2% fëmijët e Mërgatës i kanë përfshirë në shkollën shqipe. Dhe dorëntina ishte ajo që shkollës shqipe, fëmijëve në Mërgim dhe familjeve në Mërgim u sillte këto informata për adhëheqjen, për gjuhën, për kulturën, për traditat tona shqiptare. Si është komentu në shtypin gjerman, në instancat e politikës gjermane, ikja kaq masive e shqiptarëve atje, që dorën zemër, për mendimin tim, në mjetet e informimit në Kosovë ka shumë pak informacion? Ajo që ndodhi në gjysmën e dytë të vitit kaluar dhe në fillim të këtij vitit, vërtet është një prej ngjarjeve më të mëshme që na ka ndodhur pas luftës. Kjo është përjetuar shumë rënë, sidomos nga mbërgjimtarët. Mirë po, në shtypin gjerman dhe tek politikanët gjerman, tek strukturat gjermane, kjo është përcjell edhe me një befasi shumë të madhe. Në vitet 90-ta deri në përfundimin e luftës ka qenë një lloj arsye pse njerëzit po detyruan të alshojnë Kosovën. Kurse kjo që ndodhi, jo që s'u kuptonim nga ne, po se kuptonin as vetë gjermanët. Atëherë unë, si një gazetari i RTK-s, natyrisht në bashkëpunim me udhëhecit e RTK-s, i hyra realizimit dhe gjurmimit të shkaqeve të kësaj që po ndodh. Vura kontakte me presidentin e zyres federale për migracion, zotin Dr. Manfred Schmidt, njeri ju në parë, do më thonë, të kësoj zyres, dhe me disa zyrtar tjerë që vendostin për azilin. Realizova intervista, realizova biseda dhe erdha deri tek e vërteta. E vërteta ishte ajo që edhe e titulova emisionin. Gjermania flet, nuk ka azil për shqiptarit nga Kosova. Ata shumë qartë thënin, po vinë turma të mëdha, por nuk ka arsy politike që shqiptarët e Kosovës të marrin azil. Çka do thotë arsy politike? Në një pyetje time që u ashtrova këtyre zyrtarëve, ishte, ka ndjekje politike nga Kosova? Ata u përgjigjen, emisioni është transmetu, intervista është transmetu në radiotelevizionin e Kosovës, dhe thëshin, as një rast deri sot nuk kemi shenu as nga shqiptarët, as nga minoritetet që jenë deklaru se jemi të ndjekur politikisht, jemi të ndjekur nga qeveria apo qeverit e Kosovës. Arsyet janë ekonomike dhe arsyet e ndryshme, dikush me nevoj, mjerisht ka pos edhe prej atyre që ndoshta s'kan pos shumë nevoj, por që kan po një moment, një zgjidhje që t'ja mësojmë perëndimit, kuptohet gjithmonë të manipuluar prej grupacioneve kriminale, jo vetëm private për përfitime, por edhe të shteteve fëqinje. Unë këtu konkretisht, nga ajo që kam arrit të zbuloj dhe të vi deri tek e vërteta, Serbia dhe Hungaria janë dy prej arsyeve kryesore se ju përket shteteve, dy prej shkaktarëve kryesor, do të thonë që kanë hop këtë korridor të zi për shqiptarët dhe flus kujtyre drejt Evropës dhe drejt Gjermanisë. Në Kosovë është jeta jashtëzakonisht e shtrejtë, papunësia e madhe. A duhet me pas në farë lloj mirë kuptimi se pej qefi kërkush si këpej venit vetë? Milejmë, nëse shikojmë gjendjen ekonomike dhe socialit të poplit Kosovës, 80 apo 90% duhet të dalin. Janë në një gjendje bile të padurushme, por Evropës, Perëndimit, Gjermanisë nuk i intereson atë shumë që një zgjidhje ekonomike pse s'ka arrit shteti i Kosovës ta bëj të bëhet në Evropë. Kjo është një, më fal, edhe një. Se jemi në këtë gjendje dihen shkaktarët. Domethënë, pas luftës nuk i është kushtu atë shumë rëndësi kësoj shtrese të njerëzve që t'i ofrohet një ndihmë, t'i ofrohet një përkraje, t'i ofrohet një punësim. Por edhe një duhet ta dim, kemi vetëm 15 vjet
liri dhe pavarësi. Kjo liri dhe pavarësi vjen bas 600 vjetë të robri. 600 vjetë të robri, fatkesisht, mund të them, mos jemi edhe një këmbë i traumatizum. Sepse fëmija jynë, embrioni fillon në traumatizim, linë në traumatizim, rritën në traumatizim, deri në vdekjen në traumatizim. Në bazë të asaj që e njef fuqin e mërgjimtarve në aspektin e ekonomik, edhe në Gjermani, edhe në Evropë, edhe unë e njef edhe në Amerikë, a ishë bo Kosova vërtet një Dubai i dytë, si kur ne t'javë këshim hapë dyrt me zemre, me shpirt, mërgjimtarve, me ardha ta me financu në Kosovë, me investu? Si kur shteti jynë dhe shtetet tona, shqiptare, ti kishin ofru dhe ti kishin pritur mërgjimtaret me një bashkëpunim shumë të sinqet, që ndjerësa mundi dhe kontributi tyre të shkonte në zhvillimin e shtetit, jam shumë i bindur, se shtetet tjera ndoshta do të kishin lakmi dhe të vinë të kërkojnë punë Kosovë, sepse ne nuk jemi një popull aqë malë në numër, karshi pasurive që i kemi këtu. Por duen investimet, ato investime, fatkesisht janë këshpërdorë shumë në të kaluaren. Po vazhdojnë të këshpërdoren, mërgjimtarët janë drejt për drejt në ngjarje dhe po shohin çfarë po ndodhin. Nëse, pra po them, institucionet tona din të ofrojnë mërgatën, nëse institucionet tona janë serioze në ndihmat e mërgjimtarve, jam shumë i bindur se mërgjimtarët do të kontribuojnë dhe ky vend do të zhvillohet me hapa shumë të shpejtë.